Vizitoi Kosovën, tani po kthehet në vendin e tij. Ozgani u iku nga dora. Aktori turk përshëndetet me Kosovën. Aktori turk Burak Tozgoparan u bë i njohur për publikun shqiptar me rolin e tij të Ozganit në serialin Fate të Kryqëzuara. Para pak ditësh ai ka vizituar Kosovën. Këtë e tregoi vetë përmes një fotografie të publikuar në Instagramin e tij. Miru pafshim, ka shkruar aktori si për fotografisë të cilës dhe i ka vendosur lokacionin Kosovë. Nuk dihet se për çfarë arsye Burak ka vizituar Kosovën. Mbetet të shihet nëse do të zbulojë diçka për publikun në ditët në vijim.